Vetë tunden gurët. Ka ndëru çektat, por jo lëkuret. Po bërtet Shqipnia, po dridhe toka, se në kryet vendit janë prap do koka. Këta neokomunista demokrat janë ba me kravata shtrajta, po shpirtin katran. Ka ngrit call centera me rena e me helm, për me mbojt pushtetin, për me mbojt këtë ven. O mor, për me mbojt këtë ven. Kam vu hajnat më dhenj, ministra, drejtora. Na mbytën oligarkët, na mbytën këta hora. Kartela farmacie, me ilaçe t'rreme. Na pin gjakun ton, na fusin në probleme. Shifat e call centera, mashtrojnë dynjan. Kjo nuk është Shqipnia që deshti vatan. Kjo nuk është Shqipnia. Kur mes Tiran, sot je Mandini, po flet me zët fort Arian Galdini. O shqiptarizma është rruga e vërtet, mendimi mi i lirë na shpëton këtë jetë. Zgjohuni o vllazën, bëni vetëdjesim, se rrugë tjetër s'ka për shpëtim. Jo, s'ka rrugë tjetër. Por mes Tiranës o djem Mandini, po flet me zët fort Arian Galdini. Neo shqiptarizma është rruga e vërtet, mendimi i lirë na shpëton këtë jetë. Zgjohuni o vllazën, bëni vetëdjesim, se rrugë tjetër s'ka për shpëtim. Jo, s'ka rrugë tjetër. Dale mendo, o popullim, kush të sjell dritë e kush sjell mjerim? Më thoni një fjalë, o burra t'dheut, a keni pa dijetar, a keni pa turt? Me kallash në dorë duke bo zhurm? Jo, more, jo. Akademiku s'vret me plum, por me ment. Shtu e don Galdini këtë të gjorë ven. Mendja është arma, lapsi është shpata, që të zhduket terri, që të zhduket nata. Kujtojmë Kosovën, atë tokë të bekuar. Ibrahim Rugova, burri shenjtë të ruar. Nana e lind, veç një herë në 100 vjet. Me lapse me dije, e bani shtet. Por zemra na qan, e shpirti na djeg. Për Ukshin Hotin, që s'dim ku kam bet. U shkit pa bes.